ndryshe në Top Albania Radio. Për të falenderuar Max Optikën si pjesë e këtij programi, vazhdon super oferta që po ka kaq shumë kërkesa dhe po pëlqej gjithmonë nga publiku ndaj dhe unë ju them të nxitoni për shkuar në një nga dyqanet e Max Optika që thuajse është në të gjitha qytetet e Shqipërisë, po edhe në Kosovë dhe në Maqedoni, për të përfituar skeletet optike me minus 50% ulje. Si për femra, si për meshkuj, si për fëmijë, vizita është falas dhe skeletet optike i përfitoni me minus 50% ulje, gjithashtu ulje dhe oferta të mira ka edhe në koleksionin e ri të syzeve të diellit, kështu që shkoni tek Max Optika. Sa mirë që i mbamon gjithami. Po tani, unë te Max Optika flej. Jo, blej shumë se ta kam shumë. Rikthimi në ishte rastësishëm apo do jetë një plan që do vazhdojë rikthimi? Në fakt filloi si rastësishëm, por jam karikuar të bëj një këngë të re. Po do bëj një këngë të re vetëm në qoftë se Flori do rikthehet. Vetëm nëse Flori më do rikthehet do bësh një këngë. Po pa diskutim se vetëm Flori mund ta bëjë atë këngën e kohës time atëherë, ose do iki tek ai që më ka nxjerr për herë të parë si këngëtare, që e falenderoj pafund, Adriana. Okej. Domethënë nëse Flori bën muzikën, edhe po kam dëgjuar fjalë që Flori së shpejti kthehet. Në fakt i kam shkruar para 2 muajsh. Ora çdo bësh do rikthehesh, ti s'na le pa këngë fare i thash. Jo, hiç asgjë. Hiç asgjë. Sin. E mirë numri se pas kanë ndru domethënë. Është sigurt që Flori e dëgjon emisionin ton, kështu që. Flori ktheu ti. Tamam se Cili u kthye tani. Kur kthehet Flori do vi këtu në emision. Mendoja thash do çfarë? Do vi një kohë që i gjithë Brezion do rikthehet. Nuk e di pse kështu e ndjej. Do rikthehet për nostalgji apo do rikthehet fuqishëm për të gjithë këngëtarët që kemi qenë në Brezin Town. Shiko, Çili ka jetë drejt. Në këtë program të paktën, kë kemi rikthyer nga vitet fundi viteve 90-2000, sa i përket muzikës popullore, moderne, komerciale. Ne patëm një pasdite me muzikë turbo folk tallava, është bërë nami me atë program, me Pandorën, me Sami Kallmin, me Andi Shkodër. Kështu që Çili ka një farë të drejtë. Njerëzit janë shumë nostalgjik. Njerëzit janë, po ky breziri, ky do duke mos thënë që do mbetemi aty, ë? Se gjërat evolojnë, por e mira është edhe ky brez i ri i fëmijëve tan, rritesh me atë muzikën që jemi rritur neve, sa me këtë muzikë që po bëhet sot, që nuk ka as melodi kënga, as një farteksi, jo e ndezë splifi, një e fike splifin, do të s'ka asnjë lloj edukate edhe për kalamoj tan. Do thush ti edhe ti ke knu mullaqeve në kongën. Po ja që e the vetëm a kurseve. Po, nuk i knova të mijave, se si jam bajti për mullaqet dhe i kam knu për atyre që kishën vaja. Ishte koha. Sepse do bëj një revolucion, do bëj dikush që pse ëndra Në fakt Çili pse e hëngre ti? Po ja, kur nuk je ndoshta ndonjëherë shumë mirë menaxhuar, se ku kemi pas menaxher në atë? Jo, s'keni pas mentor menaxher. Për të drejtën pa. Un kam qenë 19 vjeç atëra. Kemi ikur deri në Prishtinë me mamin, se mami më shoqëronte kudo, na priste geti me agonin. Dhe kur jam futur tek Enis Presheva në studio dhe dëgjova si ishte kënga, mami më ka marrë urgjent në shtëpi, do ikim themi në Tiranë, nuk e bën të këngë. Dhe ti shkove herën tjetër pa mamin. U futën u futën 700 veta pastaj që na prishën mendjen e më the të thash. Dhe nuk është se e mendova, shiko, kur je në atë moshë, nuk e mendon kur pasojën e asaj gjë, se do të rëndoj ndoshta mbi. Se fatikisht është një këngë që më ka rënduar shumë në kuris për vite të tëra. Atë sa ke. Po pse kaq keq kjo? Unë se dika që pas ka marrë këtë për mas për keq. Ka qenë super hit, super këngë, unë jam shumë e bukur. Unë nuk jam kur prishpan që e kam bërë atë këngë, por që po diskutim mund ta kisha evituar, sot që jam e rritur dhe arsyetoj ndryshe. Edhe po të kisha qenë mirë menaxhuar, shumë gjëra mund t'i kisha evituar, t'i kisha ndërtuar pak më shtuar më të mirë, po mos kishte mos duhet si banale në këtë rast. Unë mendoj që është më bukur ajo që the, në atë moshë nuk ke pse mendon shumë edhe çfarë fluturon, bëft mirë. Edhe zemra të gjithë kemi bërë në mënyrat tona, në punërat tona, në rritjen tonë. Nga një gjë që është për do nuk jam pishman fare, është gjithë super këngë e bukur. Po thjesht, po të kisha qenë një menaxher, mund ta kisha menduar disa. Do ta transmetonin? Jam i lojçën. Ke di që unë ne shoqëri kemi mbyllur ato vrimat, i japim brap. Suksesin e parë në rolin tim në Portokalli që u bë hit pasaj roli i Hekrit. Ua, ka qenë ajo shperl.
Wow. Jo më ka bështyer, po më ka larë bështyr. Po ku është ta gjej unë gjatë kohës lajmeve? Shikoj Shikoj në YouTube. Ajo ka qenë Ajo ka qenë një nga skeçet më të bukura. Disa milion klikime ka në top. Ç'a thua? Po, Po ti pse s'ndjehesh ti kur bëjmë neve skenaret? ta them. Sa modest je more çun. Ocil, ti tentove ty në politikë apo thjesht ti pate një kështu, një Çfarë të thash më përpara? Kur isha 15 vjeç, foja do studioja shkenca politike. Sepse pretendoja të hyja në politikë në të ardhmen. Okej. afronci. Zoti donte ta pravoja politikën që 23 vjeç, kur unë kisha bërë një çak klipi të bëja javën tjetër. Do të thënë ishte një gjë që u arrit pa dashjen dhe dëshirën si thua timen, mu dha një mundësi nga Berisha në ato kohë, nga doktori, duke ditur që vjen nga një familje demokrate, din gjithë historinë e familjes tonë pa diskutim, unë kam pas komshi gjithë jetën aty në lagje. Po, te rruga Fortuzit. Mu do kisha një 8 vjeçare, shifja Salën kur kalonte me Range një shilja, bëshim gjithë me dorë dhe ishim kalamoj. Pastaj më vonë u bë të rrugica Salës. Se ka qenë te Çili një herë, te rruga Fortuzit. Dhe mu dha një mundësi atëre, mirë po nuk është se unë si thua e shfrytëzova atë gjën për të hequr rrobat e skenës dhe të visha kostumin, le të themi, dhe për të hyrë politikës, sepse nuk e shiva veten në politikë në ato kohë, isha akoma me ëndrat e mia, të këndoja, të kërceja. Kështu që e provova, ishte një eksperiencë shumë e këndshme, pa diskutim, por që nuk ishte për mua në ato kohë. Nuk të bindi që ti investosh. Jo, isha shumë e vogël, 23 vjeç për të marrë makon. Ja, nuk isha fare për mua. Pastaj unë kaq e drejt Salcana, po kaq e drejt. Që të bëra politik në jetën time, o do ta bëja ashtu drejt siç duhet bër, ose do ta bëj fare. Po që ta bësh drejt duhet të jesh vet i pari që ta bësh drejt. Edhe për çën i pari në këtë fushë. Mirë, kam një pyetje kështu tani, sepse kanë shumë artistë që do ta bësh tani apo do ta rush për më vonë? Se mbarojmë? Prap me reklama? Janë lajmet. Edhe sa kohë kemi? Edhe 1 minutë. Mirë, ja do ta bëj këtë pyetje. 2-3 minuta, hajde. Mendon ti që një artist duhet hyn politik? Rush artist. Po pse jo? Pse jo? E ka fjalën për shembull ti ke ca fanca tua, të tut. Po them gjysmën e Shqipërisë. Nga kjo gjysmë e Shqipërisë, 90% e tyre fancave janë me PS-n. Ti kandidon për PD-n. Këta fanca do të vinë brapa thua? Jo, mendoj se çdo njeri ka ato idealet e veta dhe pse unë mendoj që sot vetëm komunistët rënë për ideale, me thënë drejtën. Unë mendoj që duhet ecim me hapat e kohës, siç ka evoluar çdo gjë. Nuk e prish punën e artistit ty në politikë. Unë mendoj që ja. Unë e kam provuar vet, nuk është se më ka prishur ndonjë punë, pa diskutim që do fitosh fansa dhe do humbësh fansa, biles ku para pak kohësh më kisha shkuj të komentuar njëra, a mo më jesi shpirt vetëm se me këtë person e ke çik mua bë. Më thoni ishte një koment e pikë dhe kam sheshur me lot, do të donte mua shumë, po se duhet ishte demokrate. Ishte megje ai koment. Mirë, pastaj u kthye është në fenomen, nuk e di, u shndrua pastaj në fenomen global. Kudo, edhe në shtëpinë e bardh, hyri doli Kim Kardashian, Beyoncé. Në mesat po si kam ndjekur të pjesë. Politika të ndihmon. Unë kam qenë para zemra nga arti që ta dinë gjithë. E kam të ndihmon apo të prish punë politika në art. Nëse je i aftë ta bësh, pse mos ta bësh? Unë për shembull jam natyrë revolucionare, ëndrimtare, guncimtare pafund dhe hyj tek ato njerëzit që dua ta bëj botën më të mirë dhe më të bukur. Si ke shpirtin tënd? Kështu e mbyllim të pjesë parë, mos u reagoni sepse tani do të fillojmë pyetjet pa nivel, edhe pastaj ka ca pyetje. Jemi me Çilin deri në orën 8 dhe shtrydhim këtu. Po, i lash pa darkë aton shtëpi.